Mirë, do të shkojmë në këtë moment tëm, zotin Flamurino ka një deklarat për media, le të ndjekim. Ndarin territoriale qeveris, edhe për reformën zgjedhore, edhe për zgjedhjet lokale që të jemi të unifikuar. Pra, është një kërkesë e imja, ditën e njëjtë i kam shkuar në tavolinë. Zoti Delebeja dhe ja kam kërkuar këtë, ka qenë zonja Dhurata Çupi dhe një nga këshilltarët Patrik Sadikaj në tavolinë. Keni marrë përgjigje? Sigurisht që për momentin mora refuzim, po koha për të reflektuar është gjithmonë dhe me shof kanë reflektuar dhe i falenderoj. Zoti Noga, nisë procesi i bashkimit demokratëve nga treqja pa disa, apo nga ulja për gjitha në datë për bashkë në zhjetët vendore? Treqja e padis është rruga e vetme për të dhënë sinjal të qartë demokratëve që bashkohen dhe jemi bashkë në një qëllim për të përballur me Edi Ramën dhe regjimin e tij. Por sigurisht ka kohë gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit.